banorët të Gjirokastrit ka vite që takohen mëngjeseve me vëllezërit Paskali, të cilët çdo ditë para se të shkojnë në punë ishin në parkun e Virojit, ku bën gjimnastikën e mëngjesit. Kjo gjimnastik nuk një sezon dhe kot keqe për ta. Vëllezërit Paskali kanë trashëguar nga babai profesionin e muratorit. Në këtë profesion Pavli është bërë një mjeshtër i vërtet, por krahas kësaj, ai do shumë edhe cirkun. Ushtrimin në tel të lirë, ai e bën me këmbgulje dhe pasion. Vëllai tjetër është Aleko. E njohim dhe atë gjatë përgatitjes për një çfaqje të re. Vëllezërit Paskali ju afruan skenës duke pasur në dorë edhe misterin. Ata ja ushqejnë të zanat edhe vllajt vogël Jovanit, i cili bashkë me ta merr pjesë në cirk. E monociklisteve quhet ushtrimi në cilin po përgatiten Arturi dhe Jovani. Gjithë pasionin dhe këmbgulljen për të ngjitur në lartësi të reja, vëllezërve Paskali ju ka ushqyer vëllai i madh Sotiri. Ushtrimin në tel të tendosur Sotiri e kryen bashkë me fëmijët e tij, Dianën dhe Arturin, tek të cilët kanë gjallur pasionin e arenës. Një punë të madhe kanë bërë Sotiri dhe Stavri në zbutjen dhe mësimin e dy arushave. Për këtë Sotirin e kanë ndihmuar profesioni i tij, mjekut veteriner. Për veterinarin, ai ka punuar dhe punon pa u lodhur. Ndonse tani ai merret me cirkun, shpesh e thresin për të dhënë kontributin e tij në raste të veçanta. Dhe pas çdo pune, Sotiri gjithnjë me dashuri vjen në stërvitjen e vështirë dhe të guximshme që kërkon cirku. Është një fakt i bukur ky i vëllezërve Paskali që vinë nga klasa punëtore dhe sjellin në skenë forcën, guximin dhe optimizmin. Këtë ditë kjo trup erdhi dhe në Tiranë. Ardashit kryeqytetas e pritën me entuziazëm shfaqjen e trupës e cila dita ditës po bëhet e njohur në përvendin tonë. Amatorët e qyteteve të tjera, pa dyshim që do të përqafojnë këtë iniciativë të bukur.